dhe mirë se vini miqtë Super Sport me këto pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Todor Ploeski në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, aty ku Shkëndija e Tetovës mbas forcat në raundin e parë të kualifikueseve të mbledhshme për UEFA Conference League përballë skuadrës Wellsiane të Haverford West. Janë rreth 5000 bileta të shitura, vetëm 25 tifoz Wellsian janë të pranishëm. Vjen sinjalizimi dhe nis këtu kjo mbrëmje, kjo sfidë. Mirë kombinimi, Cinari, pasimi perfekt në thellësi, provon Shala, nuk ja del me portën e boshatisur, pak centimetra më shumë. Largojmë mbrojtja, top në kërcënimi, një rrezikshëm moment edhe për Limanin. Cinari provon përsëri, gjen hapësirë, godet Jones e devijon në goditje nga këndi. Eraldo Cinari. Cinari, mjaft i bukur topi në thellësi, provon Recepi e ndal Jones. Çfarë shansi! Kjo pjesë e parë dominuar nga besuari dhe Ardian Nuhiut. Topi në qëndër dhe ndale në fundin e rjedhës, realizon në Shkëndija e Tetovës, Adenis Shala. Cinari shumë aktiv në të sfidë, dhe i top në thellësi, perfekt, Shala vonohet por ta bosh atisur, e pa besueshme çfarë shpërdoron Adenis Shala. Me topin zotrim Krasniqi, Cinari, mjaft bukur pasimi, Krasniqi vonon, godet Jones i thot jo golit dhe në fund topi i takon Wellsian dhe provon Cinari, godet por shkon jashtë. Pra një super goli Eraldo Cinari, vetëm rivënje fundore. Nuk ka më kohë, por ka fest Shkëndija e nisa këtë aventurë europiane në këtë edicion me një sukses minimal 1-0 për Wells.